Atëherë merr frymë brenda te qesja. E lëshon frymën te qesja dhe merr atë frymë që ke lëshuar. Thjesht për pak momente, jo për shumë. Pra, e lëshon frymën, e shikon që qesja fryhet dhe pastaj e thith frymën sërish. Edhe kaq mjafton. Në rastin tuaj kaq mjafton, sepse ju e keni të balancuar dioksidin e karbonit në gjak, kështu që. Alma, a i mirë? Thithe? Okej, është mirë. Sobra me rak një sekund për kolegë. Po Florenca si ato pipzat e kajlemajve, po ndërkohë është një metodë fiks fëmijësh, por shumë efektive. Është një metodë që e kemi parë të paktën në prodhimet kinematografike në avion, kur ka turbulenca dhe dikush përjeton stres. Një, dy, tre. Kaq është. Jemi këtu, jemi mirë. Dhe pasi kemi një metodë. Pasi kemi bërë tani hapin e parë, jemi qetësuar disi, mendja është këtu, atëherë vazhdojmë me hapin tjetër, që është realisht balancimi i sistemit nervor.